Familja 10 antarëshe Loku, e cila tashë 19 vjet jeton nëpër shtëpi të huaje duke paguar qira me mjetet e ndihmës sociale, shpejt do të hyjnë në një shtëpi të re që po ndërtohet për ta në fshatin Rakaj. Për kushtet e vështira të kësaj familje, televizioni Liria ka transmetuar një tregim para një muaji që si duket ka ndikuar në zemërgjërsinë e atyre që grumbulluan mjetet për ndërtimin e shtëpisë. Aktivistët e shoqatës Phoenix morën përsipër që ta ndërtojnë një shtëpi të re për këtë familje pa ndihmën 50% nga familja dhe po ja dalin që t'i gëzojnë këta familjar pas pak ditësh. Kryefamiljari Bashkim Loku thot se jeta e tij me 8 fëmijë të vegjël ka qenë mjaft e vështirë, ndërsa tani nuk po u beson syve se vërtet do ta ketë një shtëpi të re dhe pa e paguar qiran mujore. Ai ka falënderuar të gjithë ata që kanë ndihmuar të bëhet me shtëpi të re, por edhe një fëmijë të tij që i bleu truallin për ndërtimin e shtëpisë në vlerë mbi 3000 euro në fshatin Rakaj. Po na shpiun jam që 2 vjet të gjysh. Me qira, paguj qira që ati, kushtet janë kanë shtira, po ju faleminderit shokët, kanë ardhë, kanë vizitu, edhe që për marrë i shpijen e re, Feniksi, basi me lajmë, po nërmali a i shpije jote, jote janë shtë, e huja nuk dhjetë se kur qëtë, me nërejsë, nërejsë kur zhjonë, me renovu, se në renovu në kur një sen, e jote janë shtë e jote ja. Po, dhe të ndori, kam këto, shka ve, një e kam tup në luft, një vajz, pra ta zdi, hala ku një sen, ka është e gjallon e vdekt, penzion, kur gjon s'marë për ta heq, edhe që shto, pun s'ka, kur gjon s'ka, shka më shka bajnë valoj, po që shto, po apet, që ta është i mas e kam shvijen, është pak apet ma mirë. Po, ajo, ka në gjithmonë e jetë për mu, një në terri i malë, po s'kisha shka me bon. S'kishte pare, s'kishte bugjet, edhe që ta është i pa qare me ne që aty. Nërë pi mas luft jam me qira. Nërë që aty, nërë që to, nërë që aty, po falimnerës për Feniksit, basi me lajmë, edhe ma afrohum që të shpi, falimnerës edhe të shokët nga Gjermania, Zvistra, që kanë kontribuar për familjan time, edhe juve ju falimnerës shumë, që i një monu e këni ardhën për mu këto, falënderit shumë për juve. Ndërka që aktivistët e shoqatës humanitare Phoenix thonë se janë prekur mjaft kure kanë parë rastin e kësaj familjeje dhe jetën e fëmijeve të vegjël në kushtet të mjerueshme. Prandaj kanë vendosur që me mjetet e disa mërgjimtarve ta ndërtoj një streh të rej për këtë familje para se të vinë ditët e ftohta të dimrit. Unë i falënderoj më shumë të dha që kanë investu në këtë familje, se kjo familje ka qenë gjendje shumë të vështirë, sikur që keni po edhe ju vetë. Dhe kërë këna shku në të këtë familje, e këna po aty, po na këna qenë qatë stres që s'ta mërmenja. Basë sa di ka posë shumë me dëvatit të prejkë edhe tha diçka do të bojmë. Për fatë mirë, Fadili edhe me shokët e vetë edhe Jakupi që janë dojë në Gjermoni, dojë në Zvisër, i kanë të bu 7500 euro, edhe të në ambasanje kanë të bu edhe 2500, i kanë bu 10.000 euro. 10.000 janë investu këtu, po kanë thonë që edhe diçka do t'i një mujna. Ata janë shokë shemë në Zvisi që i punojnë në raport, Jakupi me shokë të vetë, dhe me dëvërti shemë kanë bo një punë shumë të modhe, se kjo familje ka posë nevojnë rrëta shumë heret, mirë po nasë nuk kena posë mësi, asë që kena po këtë familje djerim i tash, po su kështë kërin po dhe ju, ka qenë shumë gjendë e vështirë. Sot, 500 vetë, ne kena punu për ndërprej me ekipin e shoqatës Phoenix, dhe kena orë të gotit të përfundimi, besë që imrana 10-15 ditë kjo familje hinë në kështë të reje. Aktivisti humanitar Jashari, jo vetëm për këtë shtëpi humanitare, por edhe për të gjitha shtëpit e tjera, tregon se ka një mirëkuptim shumë të madh te kompanit ku blihet materiali ndërtimor. Prandaj falenderon të gjitha ata që po e kuptojnë se sa mirë ndjehet njeriu kur ka kaq humanitet në shoqërinë tonë. Kemi njerëz shemë që në një mujnë edhe në Suvatim, kemi shemë që në një mujnë shemë në rrymë, në ujë, në plaka, edhe kështu që emi në përfëndime si përshë, po ku që kujmë, ca kodmi në këto familje, në këto firmat, besë që shemë nuk në ka këtë një dhe me, sa kanë pasë mësina, kanë një mu, unë i farëndes të gjithë ata që kanë një mu shashat të fengës, po edhe këto familje që i këzujem sot, që ku që i eshin edhe vetë, se ku këna orë këtë familje shemë, që është gati të përfëndu, po këzim të malë kanë, se më të vëti shemë, 5 jetima, edhe 3.000 kështu 8, edhe bure grue, 10 vetë që mërë atu, për këtë të dimën, është knasi e modhe, e për shashat të fengës, po edhe ata që kanë dhonën shemë ndihma, nga Zvisra, nga Gjermani, për shëndes shumë.
Shoqata Humanitare Feniks për 11 vjet të funksionimit ka bërë me shtëpi 230 familje nevojtare, kurse për vitin 2018 ka gjithsej 15 shtëpi të ndërtuara për raste të rënda sociale, dhe po pret që ta filloj edhe ndërtimin e shtëpisë 16 në komunën e Kaçanikut.